Oh, mi mrama, mi së të keni ardhë, mi së të keni ardhë. Mi së gjeta. Qyshje? E, mirë. A ki mujtë? A e gjallë? Po, dalën. Mirë. Perfekt. Hajde. Gjeta. Hajde, hajde dhe njerë. Urna. Jumë që ti ardhë ne. Po. E një ti. Ta i ndërë shumë. Ska gjo. Mama, në të njërë të papritur. Mirë. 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 Hajde, urna. Na e në konë të bu qef ka pak? Une e pash, une e pash dhivën shynë, në përqej që janë vjetë. A përqej janë vjetë, ja? Edhe jeni qifti që une për veti u kom ma të favorizumit, po punë. Hajde urna, hajde urna. Hajde urna. Mirë se kjartë. Mirë se gjeta. Mirë se kja pas këtë dhonë dhe tyra tje dhe pak ma herët, se pa në së nërë. Jo, i kërë anuajtë si zakonirë, si qdo natë që shqipoj, si qdo natë kur në kia është në pushim që nuk ka ndë një nërënje. Na unë jam i qëtu i pregatit i pak seme dhe u për në kutim ka një kohë, që i puna vetë, jo në kia. Niki, kështë që i ka bo vetë. Oshte vërtet, zona është shumë e zoja në këtë punë, une nuk jam i zotin shpejt. Që dorën zemë, nuk di me përgatite, nuk di me bo. Që nashtë atë jetë dhe tyra të përna se dina? Ta është se di që aplani këti, si u djetë ju vetë, njështë të njështë kur si u djetë. Ma të shpari, po më përqenë gjithë këmë kjo romantizm që e ki, po në përdalim se hera tjera, sa di në ardhë në dronë. Po, po. Ora është ofertit në bramin që jeni ardhë. A ta që se një gotë, a di shka, qka ki planti? Ta është zona, jebë dhe tyra për ti. Sot zona kamenej, zona këna me shikume film, këna me shumë e film, edhe kam t'i jetë dytyra zona sot që ti keme bo sot. Aaa, pasna me bo t'i shka, mos njerë dytyra zoshme. Katër dytyra kemi adhon. Dytyrë me por, jetë janikit që shë bënd t'i qërë. Që bojë në gjërë. Okej, hajde. Sa ma letë, sa ma letë, sa ma letë. Mos ta mërë të bakin, se po, me tabak shkon, a? A piqet meritoni diçka me piqka e përme pili? A, po, ja qesim, ja qesim. Një vend lëzeqme që është me pene edhe ju, ju kështë bashkan gjitë. Hajde, super. Kërë që t'ja një god vend. Po, një god vend, pja qesim, një god vend. Kërë një vend lëzeqme. Hajde, hajde. Hajde gëzuar dhe shikuzve. Zona që është poni është ti që kemi adhonë sonë të dëtyra që është në bromi edhe jeni orë prej pune. Sot kemi e përshu. Faktu është që jom ljodhë gjithë ditën të punu edhe që pja jobi dëtyra të është në kisë po më bjenë mirë. Më bjenë një mirë se kom përjetu. Para se mi adhonë, para se mi adhonë. Para se mi adhonë dëtyren e dytë cilën kam e bo Niki, më du me vetë Nikin, apo pritën mi bo dëtyra të sotë. Po këqyre tash, une këto dëtyra i kom shumë të fështira, se nuk i bëjt, zakonisht nuk i bëjt dëtyra të shtëpisën e. Zona o shumë e zoja për atë punë, për punë të shpisë. Po sonë të për një stënishin na duhet me bo. Me bo diqka. Me bo diqka, une ja për një stënishin ja përkon. Po ta jem zona edhe dëtyren e dytë. Këtin cila është dëtyra e saj e dytë cilën ka me t'avon. Dere sa ti e i bënd dëtyren e dytë, unë e përshërbej nga me diqka. Okej? Zana, dëtyra e dytë. Ajte, mi dëtyrë të letë grejame? Letë? Ndodhë, jo shpesh, po ndodhë ka njëherë, që kur tulleme me këshyrë në i film, shtrijeme që tu e kemi vendin, edhe në kia bën ala goqa. Okej, dëtyra e dytë, qenka? Detyra e dytë më nga bodo, pala goqa. Cilin film për e shikojmë? Fyrim dy qka, qka të goqa të dykon, po gjem një film. Kemi eksplodimet një pas njëshme. Jemi pranë për fundimit. Kjo përqenë, që ta shuhim.
Neqe. Pritun e qëta shte vlerësaj. Dush. A po, a? Për i nëzë më një. Për i nëzë. Mirë, për më bërqan. Ok, e lëshume edhe filmin. Në komedi të mirë. A po? Hajde, një shumë. A ke bët diçka tre, para se me bët dhe tyren e tre, tash përdu me të pyët Niki, a ke bët diçka tre, a ke më ardhë me diçka tre, diçka tre, a ka Niki. Valla... A ke mu më bëb, a ke mu bëb. Se ma si një dhe qëst, sa përdu me diçka, ishala. Jom përgatitje të një videoklipi të ri. Në fakt i kam realizu dy këngë të reja. Njona prej tyne është kompozimi im, me gjithë tekstin që kam shku vetë. Orkestrimin e ka punu Shpëtim Saroqi. Ajo ka qene planifikume për një festival në Shqipëri, po fatkecisht matematikat e festivaleve e bonën dhe vetën. Kështu që ajo këngë do del, besoj me videoklip edhe ajo. Mirë po para asaj, para si me dal ajo këngë me klip të cilën e kom punu të Shpëtim Saroqi, kom një këngë të rej tjetër, të cilën e ka kompozu Floren Boshnjohu, edhe tekstin e ka shkruj Shkumbin Pafilaj. O një këngë shumë e bukur, shumë romantike, shumë dashni, nuk o temë sociale. Jo, ato se kom bu unë. A unë e kom bu atë tjetërën me një temë sociale, e cila u punu, orkestrimin e ka punu atë shpëtimi. Ato i kom shkruj tekstin vetë. Me trugu drejtë në ato, atë këngën e dytë, të cilën jom inspiru, ka qenë rasti, kemi qenë në pushim, nëse nuk apoj, në Greqi. Edhe unë e mora iPad-in me vetë në plash, edhe i vendosa në dëgjojset, edhe jo, herë e këshusha, ishtë një film e pash me një temë shumë prekse, sociale. Pasaj më inspiru e, thash, pëse nuk e bëj një kongë me këtë temë. Filmin, thash, mu me bëj një një. Pasaj filluam me shkruj tekstin, kur me një moment zona, lypi diçka për mes, diçka lypi. Edhe unë isha në ato vargjet kyqe të refrenit, kur u që u tha, a, unë e po folj, a kjo vesh po flet, unë hisë sve ndëgjaj. Kur unë i heqa ato prej vesh edhe filloha me bërtit, kjo ngelli, zon, edhe pasaj u idhnu. Edhe zdo i keme folj, ma në e mu. Edhe unë i thash, lem, kur t'jom t'u kompozu, ose kur jem t'u shkrujt vargjem, mësëm nga smo se po upi koncentrimin. Dhe fakt e upa një orë, u dekoncentrova, ma ndek po që ishte në mes të procesit edhe pasaj u pajtu në mes, në gjysore, po shka ngelli një kankë shumë e bukur. A ka një qka për jetës private, një qka e nësimash? Për jetës private jemi matu. Përveç kësaj? Përveç kësaj, jo, me kismet, nuk ka një qka në rrisi. Një kip, përdu me dita e lodhë mas fare, para se të me ta nëmë detyrin e tre në zana. Pa jo, nuk jom lodhë shumë se... U knaqëm edhe muhabet edhe po hajmë ka pak e përime, përime. Po relaxo. Edhe pse si jom su zakonisht mu që unë shpesh, po sonde është okej, sonde për një seni që në sakrifikoj gjithë shka. Pak ma shumë. Zona detyra e tretë për Neki. Së më ka ndodhë korë, unë e me nejtë gjithë natën ullu, qëto dhe mos me lemriti i qasë një sekonda, i shumë do këtë vetja si ngu ju me qëto. Qashtu grejme, knaqu, jetu jetën, sonde ka rastin. Sonde është me nata jone. Bash, bash, shka me dohën të ashtin a i detyrë tjetër, për me në kafën, a pëton kafëa? A? Po kafëja është ashtë ja? Kafëja shkan. A shkan, a hajde. Ja banë me rejtonit një kafë. Një kafe, une... Kafe turke nuk di me bu një kja. Qar kafe din me bo? Une matë mirë, da bëjnë. Dimi shmi a dirë dhujen që aty bërë mi edhe me bu qatë kafe në qështu. Se, karu kafe ma mirë është. Une vetë e pi atë kafe. Ta bëjnë një kafe... Son të pasu merita. Qatë di me bo. I kom një pytje. A pëdon vanil, a pëdon qokoladë? Kafe. Vanil. Bravo. Po se pyte zanën qëfar kafe po donë? Zana, a donë kafe a? Jo, nuk të kafe. Jo, po e pen ja. Ja. Po i qesin punë ma shumë. A me ta puni kafe dhe ty a? Hajde bama. Bama në atë gotën e dreqet, zëson dhe dreqet. Dreqet, që është për ju u ljo këtë. Po në ajtë dy kafe. Ja. A përshë që i qite vetit... Kom vendosë më së më ta bu gotën e dreqet. Sa petën e grunë teme e këshyri. Pja bëjnë gotë Parisit. Në Paris e kemi blekët gotë,
Po, edhe kudo që të shkojmë e marim ka një gotë Starbucks-i, që shtu që është me kemë e kemi Parisin, e kemi Selanikun, e kemi Amsterdamin, kemi edhe disa tjera që... Njeri krejt punketin e gotave aty, krejt që të në kamerë, kam të një asë. Po, e kemi edhe një gotë tjetër shumë bukur Parisit. Që që edhe ndonë ma qinë kjomis në deri aty poshtë. Sonë të kohi inspiru shumë edhe... Kjo gotë amë të përqenë Parisit. Shumë e bukur. Hajde ta këshyri ma për ju pëqenjë kafet. Zona e vlerësimin, kështu që Parisi është për zonën. O, oh, kena me folja për këtë pjesën për Parisin tash. Kjo është për zonën, edhe kjo mas i lype Angel më kote. Shumë kafe angelore ta ka qitë. Një kafe angelore, shumë për më pëqenjë. Që edhe këto omelsinat i keni. Wow, kjo për në ekstra. Kjo ekstra, këto nuk të lypa. Nuk e, kjo detyra 4. Këto unë e kom përgatit, kej. Vete kom bukë të unë. Ku inspirove me bëtë. Kreti kom bëj, kom pjek, i kom përzhit, i kom bukë. I kom pjek, i kom përzhit. Zonë, kjo do me thonë që... Zonë, kjo do me thonë që përqen kjo pjesa e punëve që pjesë. Si që po duket, kërit mëri bëj. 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 Ju nuk i kuptoni, ape lëvisë, apë. Së po ndihmojnë asensët. Kërit dhe. Apo, a i të kërdo. Hajde të bëhë për një kafja, i shala ka me të përqy. Porzit e pate dësh. E, une... Pak ma herët e pate një notë dësh. Une me mujtë dhe pa shumë se dhej që e ja kësha jo, pëse pun vjen mirë për e diqysh, ha? 100, 100 grena. Hajde ma shpesht i që shto. Kemi me ardhë ma shpesht. Vetëm tjetër kur vin ju, une si sultan du me nejtë. Une ri, gruenë të me të mbën sultan. Qashtë e kiti qëto detë, kur gjusë në dryshon. A, po një dhe? A e provojna? Zuar. Zuar. E mirë është. Po është, ha? E mirë është. Shumë e mirë. Edhe mu diçka gjumë jo ka mërë, që ambienti... Ambienti përgjumë që ma? Shumë përgjumë. Shumë që edhe këfjellëna me këtë kafe që i ma ka qitë neki. I shola për të pëlqenë kafe, ja, tash. Unë u mënoha me ta bu një kafe të mirë, krejtë, ka i ma kështë ajo kafe. E mirë është. E të krem. Shumë e mirë. Zona, po i këthemi pak Parisit, kujtimit të Parisi. Kja që është edhe ma herët në kull të Eiffelit, ishte një dyqan me suvenir, edhe kjo gotë më pëlqej, kështu që ma mund të ratë. Parisi, me folë për Parisin duhet shumë, se është një qytet që ka shumë për me folë për të, po neve që ka nga ka bo për shtypje është ngrotësia dhe dashnia që vetë qyteti si qytet e shpërndan. Dhe të të dyve nga ka pëlqy, kemi na jeti sa vetë, kemi kalu një ko shumë, shumë të bukur, sa që si vjetë dhe i kene kia prapë me shku lëpë, kja i dhe po shkojme në Paris, po vendosë me shku një ku tjetër edhe e jam Parisin onër. Cili është vendi që ju pëlqenë më shumë dhe që i kanë përpos Parisit? Tash më si e he që Parisi, në mendoj që Parisi o ma i miri, ma i ngrohti, dhe ma i bukët në shta. Po për post Parisit, ka shumë vene që nga vizituna. Mu, për shembul, personalisht, besoj që edhe zonës nga ka përgju Amsterdami shumë. Ato ndërtesat e ka një arkitektur shumë veçan, si më prala i kanë. Ma ndej, edhe Venediku ka qenë i bukur, ka qenë shumë i bukur. Amerikën e dojmë shumë. Amerikë, me mujt zana, me shku qdo javë, kishë me shku... Qdo javë, bërë qdo javë ishë shku në Amerikë, Amerikën e du shumë. Në ndirë t'i shka me thotë, që s'poku njerë, në vjetë dhe ndusë me shku atje, mësë edhe dyher, që si vjetë ma bjenë kësë me shku dyher. Po është të njerë, po që të të një bashkë. A jeni persona që i keni shije të njëta? Që e mullë zana dhe të? Po, në shumicën e sajme në shalë një prasyve pëse neve në ka lidhë jeta dhe pëse jemi sot bashku është pëse na kemi shumicën e sajme të përbashka. Do më tonë, këna pas qëtë me shetit, këna pas qëtë me po venet e njajka, do më tonë, këna pas gjithë mund kripat e njajka. Një me dojtë bash. Do më tonë, qëve të këna pas njajka. Në pëlqenjë, do më tonë, ustime të sonë. Të dyve. Edhe atë këna gjithë pikën e përbashku. Nuk e shumë të arsysh me asë një honi, me dalë këtu, po shumë të arsysh me që ato që kena mi shpenzu këtu, mi kursy, edhe nëse dojmë, shkojmë dikon tjetër edhe shkojmë. Ta është fatë mirësisht, u bo shumë letë, u bo
me u tu në Evropë sidomos është jashtëzakonisht lehtë. Vizat po lëshohen normalisht. Po vizat janë, udhimet nuk po janë shumë komplikuar dhe shtrejta, domethënë ka udhime që njeriu mundet me gjetë udhime të arsyeshme, po them, jo me shpenzime ekstreme. Edhe ajo po ta mundson që çdo vend këtu në Evropë që është afër mbrenda 2 ore po mundesh me shku, po mundesh me pa kultura të ndryshme vend. A keni qenë në Dubai tani? Kemi qenë në Dubai, kemi kujtime të tepër mira Dubai, Abu Dhabi, safari një këna përjetu, këtë këna po, në ato pjesë. Dubai është, që ka me thonë, është një vend... I mrekullushëm. Rana, cila është detyra e 4-të për Nikin? Pra po thëmë që kje dhe detyrë 5 të jepti. Ale, jo pa. Se që të është i këqyrin të atërin jarët kotën të... Hajde... Mosu mërzit, po të... Jo, për të pesën, e di që... Mosu mërzit... Se qëtë, e di që... E qëtë... E qëtë, ha? E qëtë... Mos ma meri notë... Ja... Ma diku që kujnë të mundë përpita... Ja... Jo... Që tu shumë po pritaj mi hik tash kur të shkujnë këta... A mi hik ti... A mi hik tash unë a kur shkujnë këta? Pa, më nështë ti që tash mi hik se s'pi shvizuim mu shu që he ke që tash ti... Pjota e rahatë. Ani, masin, macin jo. I heki pjotat e për miratu macin bëj shërë nëjë s'kina i kamë. Ndi, ma e do të që, më s'prek. Unë e zakonisht kur preki, di shka mu i me bëshe. Se zdi me preki, ma ndi, ma një në më s'me prek, kur zdim, edhe e lën. Son të mire, katër të ndetyr në ke. Falimderit, katër të ndetyr, do me thonë, po ma bë një qefin. Ha, më keni. Temperaturat ka i hyve. A po të një me i hekë, së po të një me më hongë? Më falë që të kena lotë sa. A ti kërkojnë a falë e zona? Ti kërkojnë, a se i kena lotë për një me që u kuqë ka hypë temperatura. I kena lotë se së më suki mu lotë kështë. Jo. Unë sot bolë mirë kalova, ishalla ju keni kalu mirë, ishalla ata që nga kanë qyrë. Da keni kalu mirë. I ka pëllqy qysh, për apërsisht, kom shërbyu në, po... Të pakten e ke jep maksimumin që dhe. Po, unë mundova, ta ishalla ty ka pëllqy. A të pëllqyti? Unë e ndrova me ndjen. A ndrova, a? Gjatë punët që e bone edhe i dërzove pjatat në vendin e duhur, të duhet pastuar. Edhe rritë edhe një nota? Edhe po thëmë dheqë. A ta shë në dhëmë që ndeti ty? Ndeti shkondit e zonë. Ja, ndeti. Jo, të qoj edhe ty, s'ka problem. Zona, që është të dohen punë të ti notën dhejt ja ke jep? Ja, është notën dhejt se ke një përjetim shumë i mirë. Unë me nejt, një kia më shërby, se kom përjetu kërë, në punë drejta. E mirë dhe i qenë. Jerë edhe përfundimi i notës sënt me ku i vonë e detyrat, ku edhe zona ti dha. Ca detyrat? Vogla, ti eshta romantike, mujna me thonë, dhe shumë të zeqme. Po. Kjo është goma e gjumit, cilin ju e bënë, po me osenë, të me poshtë dhe pomjen e bukur të Prishtines në atë pjesën. Kjo falenderoj shumë, se na najsa nice, përgurëton, najsë nice, ke gjithë qka ke najsë. Nice. Kjo falenderoj për zërësisht për fitën dhe për gjithë qka që kemi bënë. Faleminderit shumë, jenit mirë se ardhën jo sot, po gjithë mund. Unë e kom thonë dhe shumë herë tjera, njësë të një që jo shpja e me dytë, dhe isa kjo shpja e me parë. Nëse kjo shpja e me parë dhe shpja e me dytë, atër dhe kjo letjet shpja ju e dytë, kur do që doni ju të njësë të njëshit, ku shdo nga televizion, njësë të një keni derën hapën, edhe gjithmonë në shpinë tonë, njësi në shpinë e jutë.